Mbrëmë në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova është organizuar darka e të nominuarve. 5 banorët e nominuar të javës kanë diskutuar me njëri tjetrin mbi zhvillimet javore dhe janë përgjigjur pyetjeve që publiku ju ka bërë. Pse në prime ke mohuar që je biseksuale, kurse në biseda me banorët ke thënë që je? Ka qenë një pyetje që është bërë këngëtares Linda Alimi. Kam eksploruar para se të isha e martuar. Gjithsesi unë kam pasur një të dashur shqiptare të Prishtinës shumë të bukur dhe burime di që unë i pëlqej femrat, është përgjigjur këngëtarja nga Vitia. Kjo pyetje vjen si pasojë e spektaklit të para disa javëve kur ajo ishte ngacmuar nga Santiana nëse i pëlqenin femrat dhe Linda e pranoi publikisht se para se të martohej ka qenë një lidhje edhe me persona të gjinisë së njëjtë.